Vezat Kinder Surprise së fundmi janë larguar nga tregu nga vetë prodhuesi i çokoladës për shkak se dy shohet se përmbajnë bakterin salmonella. Shumë raste raportohen se janë regjistruar në Evropë. Në lidhje me këtë problematik, ne realizuam një vëzhgim në disa nga supermarketet kryesore të qytetit ku tregtohen këto produkte. Si që duket nga pamjet, asnjërin prej tyre nuk mungojnë vezat Kinder Surprise. Nga në tjetër, autoriteti kombëtar i ushqimit pretendon se asnjë prej produkteve problematik nuk ka ardhur në vendin tonë. AKU saktëson se deri më tani nuk ka rrezik për konsumatorët shqiptar, pasi nuk ka pasur asnjë rast importi që nga konfirmimi rasteve të para të infektimit me salmonel. Ndërsa shton se nëse evidentohet ndonjë lot problematik dhe që përkon me afatet e njoftuara si të infektuara, do të hiqet menjëherë nga tregu. Salmonella është një sëmundje bakteriale që infekton zorrët dhe mund të shkaktoj gastroenterit. Simptomat përfshin diare, ngërçje në stomak dhe ndonjëherë edhe të vjella dhe ethe. Duhet mesatarisht 12 deri në 72 orë që simptomat të zhvillohen pas ngrënjes së një doze infektive të salmonelës. Simptomat zakonisht zgjasin nga 4 deri në 7 ditë. Salmonella mund të përhapet nga person në person, ndërsa grupet e riskut janë fëmijët, pasi mbeten konsumatorët më besnik. Këto produkte janë prodhuar në Belgjikë.